Chi tre e di Sì, ama. O po per preione. Ama per spa. Ma. Et lo met na so ye. Që kërë ke marrë këtë alti, po në kabër për shpisë të këtë qësë pa alti, anë i dorë, së për jesë, një të si cia njërë. E një të të zërë. Ha, a e mirë? A je bre ti normal me këtë ujë, që ka hamomin, po banë? Po ta qita ujë para se me të ratë fek, vla, më konë ma mirë. Hajtë se kur që se bëjve që fshije pak që atoj, a që farë dagallë të kësta ka rrës bardak për fëtyn është, lopi. E je shumë, he, a e mund është edhe mu ma po një të shumë. A je sa zëmër, a je ka në tonë. Të dzejtën ato, defi ofto, ofto dyjat nuk në qëshin të. Ku e gjetë dhe Lydia bashkë që tash me thuj komët? Gjënaja kishë ropë i skele, za, që avon të kuj e shtapë. Ne, boft mira për të pihet. Ani, gane, ani. Gane, zdi ardhë se nuk bërë me pi, këto se tani pihesh, ku shkën atje bësh dru kërë pështetër atë të një, tani pojnë ato, falë t'i gru, ku shkë ka drejshtu, se dojnë bo harrejme, vëlla, edhe zdu mu më dojnë mu nami zi, amore vesh, ta lo dorsh për vishë edhe njerë një me pi, edhe ti baravato tani, amore vesh. Të flamurit atë shmoj. Oj, gane, pije me, pije, haj. Hajt, pije, pije, zë s'ka lidhe, veç të pak që të, zëtë jë vrapë, e këshyru nda. Që? A më dzi? Më dzi. A më shpër? Ti më ka qëtë qëtar. Ko ka dzi? Ojdora me kon, ojdora me kon. Hajde me tezën, hajde kësina bashkë, hajde! Tezën, tezën, diçka
ka s'kum fjetë, mirë, mosëm gotë, mosëm gotë. Hajtë, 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 Se jem boga ti bol. Çashtu ndaj kish martesha, mi kish ti ma sinteti ish në rrugë. Po e tash çfarë më bën? Vallaj teze nuk e di, do i kum lonç aty edhe duna mi prit deri çat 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 çrrudhën, atë në shohën pak e mande me vesh. Haj pak më lanç, po. Po haj ti kthe, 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 kthe më pak. Nikonga. Orhan, çu. Ja s'di me këty mos më ngushta hiç më. Ky Orhanin konfet vet. Mola gjela bi, janë të burrit po pizi. Shale kore, shale kore. E mërë gjani të pojo, e të friziri, a ti viso ashtë ora. Ku, ku, e ja kemi me shku që të ashtë. E të mo, më s'poharo, mërë nisen me pa marë. Gane, krejt, gane, harrej, kryt mërë me vetit e frizir ka përë. Qërë, qërë, hajde, e ti? Qa une, jo une zvi, une jako mërzim u shkallavita të rikë. Dak. Jala kë Orhani. Jala kë Orhani. A dhim dhe mira se veç se diçka shpirtim këtej ka. Se bet shkyna e ka thonë se zdiho, vlane. Pashtu lomë së zbi. E mirat, mirat, s'ku ka diqysh me vazhdu veç me kangë, kështu pa defra, më nërse shpirtin më këna i ka. Jalla ki Orhani, hajde, obren kafet vete, zha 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 zha, o he ka linden, hajde, o me fakultete, of, of, jare! Kat, ma be mës ma prifsh qështu, qa e ka ma përmen lindën? Po qa u bovë, kongën qështu e këne ma rejnë? Po lebe, hajde bovë më shilegojnë përso, lindën atë. Kuk, kapi dekorët, meri, hajtë atje ndreshe, hajtë njësja. Ha, ty të rohë disponimit e qka? Po atje jetu punun atë entën që i këshujen disponimit, po hajtë mësë më lëdhë pashtë familjen, veç, hajtë bovë më. Ka fshi punat i shka funksionat që mari mangat kujen zgat atë. As njetë se kanë dasë më shësat, vishë këtë. Hajt, vla, shka te koka që ti një mojë, hajt, finu, më së mprek, hajt, finu, që kosh njeri të punu, hajt, hajt! Lëm, për harë tezja, që po martohet tezja. Hajrë, paç! A zanë, këta? Që të në zirë, o, që po livrit? Gua është ajo, të të danë, qaj? Ese të piva një rakite se zgane, që të zihëri, shke këtu ma rotlu lukëtin, vesh edhe me të knaq, pa të knaq. Në reshë të, që, rakije, bumbonija. Piqoj më nanë. Qaj ku të dush.
Lojlin, hajde, a erdhe, a jo afer. Jo, a din qysh, që po vim e shacin po të marrë me kjerë, s'o problem. Qysh? Lede mu s'boj gore, Lin, se da, se mos të shtë pa lidhje pak. Linda, hej, Linda! Nxen, edhe dzeher mbon ishala prej qisoj po des. Pse, tolom, s'ka qysha, teka. Linda, bre. Linda, bre, shacim plasi. Zdin tjetër mua bezveç, am pare, jep mi paret, paret e mia. U jednu shumë edhe u shku të prindive. A dhe mës javë në menjen që ka shumë tolom gru është ajo kthehet. Shkon e kthehet e vjen o pete. Po thua. Po po thëm dhe thash, po thëm haqë, që djerë në vetë në burë veç kur të shetë të dira. Po fua, e pa, din qka, a je vla për një qise? Qysh jam po, ti a je undë? Gjithmon, shatë jone mund gjithmon, sa herë të mbetë shti mune undë jam. E kom li për shutë të rëzhojës. Mama, mës bajgo një me, ha? Jan pas, shkon të lumë. Jo, shkon, qysh të ka kujtu venajm. O pak e hëngë, që të shpia pak. Tani, hajde, hajde, mirë. Hajde, hajde, gëzuar të lumë. Gëzuar, gëzuar. Në gjyma dhe mu pak shatë, në gjyma. A mua po me e? Që në gjyje pak, hajde, gëzuar të lumë. Gëzuar e me të mira. Gjyrë të kallë të kja qenë. Gode bre shuj, shuj të arqe e prishe maskër, bo kime folë. Që, o te, a jeti aji që e ke drejsh, a din këtë shprej se këtë usin e koj shiva, aja që o bo e bukër aja. A se ke drejsh të ja? A, shë qërë, si se pas ke drejsh të, katastrofe kështë e drejsh gode, katastrofe. Kukulli, po të kallë zëj, kallë me këthy, se ka burra që i këthejn, po që i këthejn, aji, mas ku ka kome ti qka e më Ej, umili, hajte brehet që me flok që shikon më nefshet. Sa tje, mirë ki, shumë mirë ki. Vi që i drën pak frizurët edhe zyla fetet pak i përcit shumë se mirë ki. Edhe maskën i drën krejt mirë ki, edhe frizurët komplet e drën mirë ki. Krejt. Aksa ja për si kështu ja lila, mërvesh si ja për si palë, palë e si të shumëve. Qashtu, më mësëm kësion e mirë ja. Ej, bolni për mosë nga shrdhut. Laminat! Hec bej që ty në ama fjungën tjetër. Iqë nuk po më dhënë në nërë. As baba, as nona, as gruja bileve, qika, irza qika jam, një dhe të tha, e tha babi kaka, babi ik, babi kaka, mu kaka, babës dhe të kaka, mu kaka, a shona jem, një shka, përta ty që kjo rhani keq, maja në që përta, kur nuk ishe pare, as gruja nuk përdekim, dhe ta dish ato që, Moju ti, Alice! Po ne je tebi u rritë. Pa bomba i... Kur s'kishën bomba edhe nona, ma mirë ishë me s'mukollë edhe te. Dhe ma bole... Kërkur s'po në dalë, gjysh që ka kemi? Dhe mu o ko, ku me jetë të i tash? E, lit. Hecës, që s'po mujtë që ta me ndryqë? E, shaci, ku me tëm?
Metëm... Ku metëm? Një me? Qa kështë të qëtë? Te të zjagane metëm. A? Te... Pe, a po ma një tezën? A po ma një tezën gane? A e që ku martohet? Nuse! Hanë qartë të rita! Qa të ngashe? Tash, a përshë që e të zjagane po martohet, edhe kejtë u ratun e veç na metëm. Metëm? Qështë na metëm? Ti unë e meta, ti martu. Po. Martu në ti paske metë. Une, po, ti... Jo, une, jo, ti... A, e din qka shetës, kom të ngojët që tërë halin e kesh, po ashtë lumin zëtë, kur më su martu. Kur një tonë mos u marto se gruja veç probleme, opa, veç probleme po cëtë. Ta dish, po, veç linda bre nuk din tjetër la, veç ampare, jep ampare, ampare, tjetër la fa e rëgjvërt, kur një të nuk... Hej! Qërë me vashtë Allah? Hej, kjo do kish normal, kjo do kish normal, qërë bërë sa mirë për të më dollë? Hej, qërë në bërë të zakone nuse? Qërëm një mërë edhe mu? Sarada, hajde tash musëm me bardefe se shumë pëm kënuhët, shumë! Hajde, hajde kone, hajde! Hajde, hajde! Teze, tuturësha! Pritësha, oj, teze! Qërë mërë ju a keni pia? Unçna. Jo zoli. Po zot. Apo ma vjen një gotuj se më ka pa pyetje. Oj dit, i gotuj për ja shpejt. Hajde. Ujani argat te mi. Çfarë mora të zgjonet i argat? Nuse, a? A, po më shë, a? Edhe ti fort, mirë ko ke vesh, a, fort. Vëderës. A, qështu dhe me lejtë ndosëm, a, qavni, a? Qështu, po qështu dyshe me ndove ti? E, këtë. E, vaj! Ku ke bosi, këzizi? Dardalet. Dardalet, brezi, si dardalet. Që ma gari? Mua? Magone? Mirë, avni, mirë, veç, nashti ma mirë, ma shlirë, për du me thonë, ishe një me kravata kështu. Ajo, gane, ndasëm të hunde, unë du ratë kështu, unë nipi sa bonitirit, e kam bërqë me për tri veshën komptare. Qa me kujton ti, e, oran? Ha? E, këtu. Kumba, në mund shumë në rrisë, është po. Ti kom pruve dhe ty një partesha, veshje komptare, veshje. A, bravo, në më posi të ardhaleca! Që ma gaj, veshje komptare kjo! Ani, ani, si që i posi. Që? Sarot, a va dite, se shumë për këtë duhet. Shikë të avdija. Ua, të faj veshë, dhe qëta shtë një po që se tisha të bërë dhe kërës me la. Kam pa një me qifteli, njo, qa po i thot Dema Kadris? A se di qa, po të se? Hullu, kalimit, hullu. Por e si të ja jep qka as di ishe? Hajde. Si rje. Ky avdia o me qyste je ke. Si adin për kralja spret,
s'janin për garat vete. Pa ky aftia bërë dhe kolin zije, gjall bazët bërë për shikije. U halalu kuft, u halalu kuft. Linda, hajte për vlaku je. Qyshte baba jëtë pa jeti normal, adin që kemi dasëm këtu. Hej, adin qka, tja për një me jetu dash mu i dhnua? Mirë se keni ardhë, ju thu. Mirë se keni ardhë, burra, ju thëmë. Po, ata ullën, e ti madhi ju qetë cigare, ju gjunë cigaret, ne ravni bobajt, ju thu. Thëmë, okej, ne ravni bobajt, burra, ju thëmë. Ata ullën rap, mune rap, pesh, rap, pesh, rap, pesh, ju qëtë. Jo, atisht, ata mas pari ullën, rahaton, madhi ju gjunë cigare, ne ravni bobajt, ju thëmë. E, Haxhabni, e kur t'vin ata burrat këtu, unë aty kur t'vi qka ju thu, ju thëm. Ti ju thu, shkon barak. She. Da, orhan, shumë bukur, shumë bukur, shumë bukur. O, mirë, ka një metë mirë, edhe ti e botiz nga lalko. Kse, ku metë mërë Linda që hova nuk shto? Linda nga e metë ka shku të kjo të motrave të delfina, zdi mosëm cukat, mua, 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 mua. A mirë, dush me një valla, zdi do farë që se rapi. Pse, mërë s'ka kalzu kishardh me një va, po bre mua rem? Nuk i përzina, unë i ka një metë, unë i më gjendë, në si përzina, unë i kësi sene. Hatë mërë për kicin kry me rem. Hëtë e gënë, hëtë, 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 s'kam vakë, të që mi buri kam, s'kam dhe shtuji, hëtë, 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 hëtë. Që shë bu, hëtë. Bile, a me ordë dhe në mi u. Hëtë qika, hëtë, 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 hëtë. Shka e në usja, ha. Oj, lëngë e për shutën të lëngë. Nëse lëngë për shutën, pëse ve lëngë për shutën? Mas më lëngë për shutën? Jo, gane, jo, jo, që të përbun? Qyre dhe re, para, bas, pari, thëjnë, qyre qështë e drydhë vellën, edhe e dytë a thëjnë e paske e të kakanusja të belicë. Të nukën mene, qështë të kane, ke doshtë më bartu të ashboje. E boj, mërë mare me boj. Vazhdoj. Vazhdoj, valameli se shumë një eksperte. Qashtu, gëbgode tash. Kur që shkajsh atja dhe që të pështetit për vuri atë, qashtu, ti, maspore, bërë një gritje durve, ka dalë të thilë, ka dalë lartë, i bashkë të durët edhe bërë shqepunje kishe për flotërën. Qashtu, mërë, qashtu. Nësë në bëjë kone këto të këtë bërë? Si, kjo, të kësione me shkollë, vazhdo. Mërë, ti bëse kapet zi e depin aty, vazhdoj të gane. Qashtu, kur të shkësh atje sytë, bës ga bës sytë për qelë krejt? Qashtu, bës sytë pa i dëqyrë si dhe gjysi, se për të shëlaj kosh aty të rap të lëshat sytë, e të mërë sytë që... Qashtu, tash, kur të shkësh atje, vethlat i qëllalt. Manalt, Piksoj pozicionit, shiki durt, e lësha durt ka dalë, që shto që rap, si te menoj e bën. Qa shto ka dole, ka dole, rap, edhe njonën e bën bëks, e tjetër lip demokraci, rap. Qa shto. Qa e ka full, mëre? Qa kibe që... Po t'ja cirk po bën me gonën, a? E t'me bës po zgërdhi, gëm tash gonë e bugëm. Tash piksoj pozitit që durt ka dalë, edhe palën njonën i tjetërën, që shto i palën, edhe petlavësh, petlavo, petlavo! Qashtu petlavo, gëm. Po mili bre, a mu shtrëm bre dhe mu, kur t'martona. E valla ty sa rëtë botë shtrejt. A një more pëse asë përka për e bikimi, atë paguj sa të dush. Hajtë bes, gëm tash t'i gane, ty t'ka më kryesurë të, gëm tash. Tash për kësaj pozite. Njonën e bënë bëksë dhe demokraci që lypë rap, edhe kësash ma kryesurja. Ma kryesurja, kur djerë kirri, që...
Për që tezën nga ne as vetë nuk e di që shumë. Aj, gëzuar, gëzuar. Gëzuar? Gëzuar e më rënafsh ti. Ja, e ti më rrëtëshe, më se nafsh. Alla e kem pritë këtë garsëm, dohë garsë. Darsëm të gënë si përësin. Po hëm ke bo gë... Darsëm e gënë si përësia. Jo, sot jo nese. Prit ma gërë të të lëbarë. Kur të lëbari? Do fi ma gërë. Qësja për të qësja? Qësja i gërë? Ajë, qëtë jetë? Po i ma gërë, ja fi paramenën të ma gërë në shëmetën barë, ja të vërë që i të lëbarë. Arti? Ha? Qa kanë ata? Jo, pi jo bazone, as përshë jam pi të rasin bo, jenë qyki sa që Eleza jenë bo. Eleza? Valla, bo dhe kum një Elez. Jo dy, e janë i ka? E. Keni pi? Kosh nea? Jo, ne, po jo, të lërë! Ne, qëfar të pi, ne? Marë të të mjardë! Dere për është ta pritimisht, edhe ndo s'ta këthjelë dhe një pak. Ec, ec! A që o preti, ec! Ec! Unë edhe unë me dalë. Ajde, pra! Ajde, e? Raki këtë uri. Që dhe pa! Martheu! Mora, Rakin. Rakin? Aj, kem në shoqin e vogel këtu. O, që atu e paske gëzimin, a? Hajde. A ve, boftë mirë. Këse, do është ta me të vetë diqka? Hajde, gane, veç farë. Në vërtet, me të lutë diqka. O, gane, po që farë të lutë, veç farë të lutë, na. Këse, kur ty pinker, A po më përcjell ti me më qudirë të kiri, se a përshë urhoni që shopo? Oso më mërzit gane, sa të më kesh mu, s'kem që mërzita. Edhe di shka, qëre kur t'hypin kërë, me më shu kiri tri herë. Bum, bum, bum. Hajde, se të? Po se, se di. Vishë më arimi dhe që shto se është adet. Ua pa përdën! Përdën! Muharrem! Herët, kërëtë, artisë, pa, dirë priti më qire vejit. Prisët, prisët, po! Kërëtë, këtë që këtë, dajë këtë derë. Këtë dalë, dajë, e një kushi, shpejt, shpejt gratë kushi. Shpejt gratë kushi, hajde kushi. Gane, hajde hec ma shpejt këtu, hajde mos më haparesh këtu, hajde hec, hajde. Hec këtë, hajde se shumë për kënu hët. Le, zë mërë tash me kënu. Kur të për cilim nusën, më ndej kënu i na. Hadeni, hadeni, hadeni burë, hadeni, veç hadeni, se me siguri një mi po gati, hadeni. Lej burra, shle ti noko, kle. Mirë se ju ka prun zotë jo burra. Në si këllja burra, hadeni unani, hadeni unani, unani burra. Zili vetë, ullule. A u lota, a mujta. Jo vërdio, jo mërzit. Pa i valoj ka pa këtë po mërzitemi e të qështë është. E kemi poshë të pak si për qefi, imi mësu me të në la keq. Tone kemi dorshtë edhe neve tërve në ka dorshtë, pasha zutin. A, ishala, ishala me kolaj lak. O, vec me hajre, ishala me të. Zotin, lësh nësh bura. Kofsh nësh nësh edhe ju koft për hajre me të mira. Mira, mi, bobaj. Për hajre edhe... Hajre poqë. Hajre poqë. Edhe për hajre në kuptë. Po, e ishala, ishala me kolaj lak, e hongëshi me qënosh. Ha, a të amri, a... Këdar, këdar. Bore, unë diqka bura nuk përmarë vesh, unë përkuptoj. Ndër të kanë druat detet e zakonet, po... Mos në djelë një zi. Falë, vesh edhe mi ju vetë diqka. Gratë, ku i kene dhe? Gratuna? Po. Po, vesh më thash që janë jashtë dalë t'i marë, unë t'i prese, ishtë e kem një fardhome, që atje me ishtë një bërë. Se, që po do me duho me to ti? Jo, më vlojë, mos nartin jashtë, nartin e është mua remi, që një dhome, kemi rrinë me mua remi, kanë me kanë rrinë, valla. Edhe na shkojmë rrinë me to. Vaj,
Ana, se lom më mërzit. He, që një dhe, që një. Ju, pas këtë ratë po gro, ndoshtë ashtu keni adet. Na e kemi bu gati, kur doni. Pse, Ana, se keni vorosa? Gjurim zahat dhe këti zahona. Në në fali, zëti shmiks. Po më duke të nësë përkumtuëm. A shpijera ma danit kjo? Pa, pa. Qysh, që ma gari, qysh pa? Jo, jo, jo. Qysh mëre po kjo shpijera ma danit në tënë të Ramadanit jem që të shka ka të keqë aty? Po, mire ka, orani, se e, edhe ju e një të Ramadanit, ha? Edhe na jem të Ramadanit, ketë kokëm të Ramadanit, ha? Artist. Kuzhin, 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 shpejt! O, djem bërë shumë. O, që djali Ramadani! Shumë dhe dhe shkone, a me më shumë kuzhin, mos asin kuzhin. Aje, i shama me kolaj lakë! Banderit e ju veç hajrë, pa që të cena keni gëzu atë kuzhin. Na fali, jënë trije kanë pi, po mërzitë pak për ganën, po darsëm kemi, gëzim, ha? Darsëm? Darsëm? Me na falë, ne e na nisë në një dek, Ramadanit i ka dek nona e... Hajde, Ramadanit i pas ka dek nona, i shola zoti u qonë aty në gajretin, po Ramadanit e ka shpin një rrugë banat. Na falë, ha? Na falë. Ditën e mirë, artist, burra. Artist, përcili. Po, po, përcili. Kënë klash me cigara. Orhan! Orhan, thiri ata. Stop! Këfla buri. Dale! Kuçka! A pëtëve për para që tash ku shkoj këta, da bojnë akshtë të dojnë, a pëtëve? Thash po, si. Dek i shkojnë. A, s'ka sot me dek! Unë po atëpona, s'ka! E, s'ka, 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 kanë metë, i shku gabim, të hajvonat i kanë pruat, a kanë orë dek, ishi pos dek njerëzit, bo gabim. Qysh mëre, s'po t'vjen marre kështu? O, ju këmë thonë që e shpirtin e mbëll të ka, hajtë i kone. Bojna ljumë, bojna ljumë. Edhe ju dë, ju dë, ose rini si duhet, ose si këter. Orhan, e ja këtu. Etës në eksit. Ha, babë, falj. Shkolla e ftyrën. Që, u bo, meni. Edhe, thire lindën. Lindën, pse e vla lindën? Linda, babë, u shkute prindi vetë, edhe po getë që diçka mu ka edhu, une edhe me lutë, s'po dija me... Shka? U shkute babaj vetë? Po. Mos nga bo me lutë? Pse? Mëru shambull mu, bonu thëjës jonë, grusë bon me lutë. Ka shkute baba, letrit e baba. Kryt s'nosht, kapuqa ka sa të dush. A kine ka poshtin nga të veti shkute? Qe bagari! Shkollova aftyrën! Et! Qa problem me gjveqa? Jo aftyrën te, po aftyrën tonde! Pa ti shka thellam aftyrën! Mërtheu! Kao mbloqë. Aj, zemër, qëtë ma avgjë? To më la. Alo. Linda. A je tu arë? A nuk je tu arë? A din qka? Unë e ty po të thëmë. Për 2 sekunda du me të po në objekt. Në qofë se zvjen për 2... Qka? Nuk vjen!
A din shka? Kur, ma, një cyt nuk du me ti pa. A more vesh? E poshtë rëko kështë mre ti? Po, edhe parët nuk o me ti gjitë. Edhe shumë të shumë pashtë, pashtë e këtë. Po, hajë për e frajtë tonë. Që është pëthuna e më to, me la? Kos. E, të lom, a më të ka folje me dikon? Folja, folja, Saron. Në një që tha që që isha kush ke, a? Kush je bëti se s'pët një a egzistanti, a ka trup që tu, a? Që, a të këto, gjelozi. Hej, mërrohan, ku e ki bërat gru të dhe që halos të aposh? Ajtë, vjen, vjen, hëna. A po bere bere ta shëllu se sa ljos ta posh vesh. E qysh e ke pa deri ta shopus i rikës? Në ku pa kështu, pëse ku pa vesh? Ani me, po qka pët, vynë ty me pa zotit! Ama, mani, ama, mani, ama, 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 se mu? A që amin, lëzor, po vinë! Pozicijam, pozicijam! Hajde ti bashte, qoj vetla, qoj vetla, petla, vë, petla, vë, petla, vë, petla, vë, dit, moja bërë i vellën, hajde! Po du me dit, veç a kjena dosëm, a s'kjena dosëm, hajde, hajde. Kemi dosëm, veç shë, mos jo gabim, mos ka bu edhe kërë artistit i këta dy ullona që ka bu në parësit. Ka da njerë? Jo, mëra gjarëni, ata janë o vla. Se anësh, e këqyri mas mirë. Jo. Ka ma puna, jo dhe me shku me këqyri. Unë e këqyri. O, hajde se fer, hajde unë, hajde unë, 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 unë. Zeli ver, gol ol. Çe ne rajam ne bobet. Ne rajam ne bobet. Çişe don çoşni ya. Çişe don çoşni ya. Çişe don çoşni ya. Ani bura, a mu i dhur të hëllëta. Po brani, po nga ka dalë një problemi vogël. Jo, ishkolla, jo, qa një qësi problemi zi ata që... Partist! Me kanë ndalë djallin në aeroport. Shëketit aeroport. Hajde bëseve që hype një pakterit edhe këthihet që... Hajde, zotë i boftë harë, po cilin djallë ashtu? Flamuri! Kuku për mu! Valla, a javni njerëzit mujtë me full gjithë shka, po unë sa di, a i vesh mil ka bajtë. Mil, ha? E, që më mendoni, kur e shojnë? Valla... Muj me dënuë dheri 20 vjetë, amni. Kuku, 20 vjetë? Ajto i kane më skukat, ajci 20 vjetë, si 20 vjetë shkojnë. Zënë, valla, kur ke pri dhe tash prete dhe 20 vjetë?